أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر لتندرو ورلازة تبانيشم لك الجامي اللهنا مدريشم أفرندريم برتجيثا ذنتي دذ بغاتي چه مدريتي واجدمشت متون نقزان دنا بغاتون اللهنا مدريشم أفرندريم چه نزجودي دنا بري مسلمان پاستاي Në dha ymër që të arim këtë Ramazan. Pastaj në ndihmoj që të kalojmë këtë Ramazan me agjërim dhe adhurimet tjera. Dhe në fund e lusim Allahun e madhreshëm që Allahu të gjitha këto adhurime dhe angazhimet ne i pranon. Dhe kur dalim para Allahu Dhul Gjelal me krejt këto të mira, Allahu të na gëzon. Edhe sot para jush do paraqesim një ajet kuranor. Dhe do mundohemi që të ndalemi pak për të marrë mësimet dhe porosit nga ky ajet kuranor. Kurani është libri i cili e udhëzon njerëzimin drejt rrugës së drejtë, drejt rrugës së vërtetë. Drejt rrugës e sakt, rrugë cila fillon këtë dynja, e përhap në drejtësin këtë tokë, dhe përfundon në gjennet në akhiret. Tha Allahu Dhul Gjelal, Inna hadhel Kur'an e jehdi lilletihi e akwam, wa ju beshiril mu'minin e ledhine ja amelune salihati en në lehum ajrën hasena. Me dëvërtetë, Ki Kur'an udhëzon dhe udhëheq drejt rrugës më drejt. Dhe jep mishde atyre që bëjnë veprat mira, se do kenë shpërblimet mëdha dhe të mira të Allahu Dhul Gjelal. Andaj ku shkapet për Kur'an, sigurisht është i udhëzuar. Ku shjeton me Kur'an, sigurisht është i lumtur. Kush e ka Kur'anin udhërfyesin e vet, sigurisht se në xhenet ka me e qu. Dhe e kundërta e kundërt. Sa më larg Kur'anit, aq jetë më të vështirë do kemi të gjithë ne, musliman qofshim apo jo musliman. Andaj tha Allahu Dhul Gjelal në surën Taha, "Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Kushdo që ja kthen shpinën Kur'anit, ai njeri ka me jetu jetë të vështirë, jetë përplot me vuajtje, me telashe, me katastrofa, me luftra, ajo që është duke ndodhë sot në botë. Këtë kjo ndodhë për shkak se njerëzit janë largu nga udhërfimet e Kur'anit dhe duan të jetojnë në largë Kur'anit dhe duan të jetojnë pa Kur'an, atëherë vuajtja ka me i shoqëruar në këtë botë, dhe normalisht ajo që është edhe ma e keqë edhe ma e vështirë, kjo vuajtje dhe vështirësi ka me i për cilë ata edhe njetën pas djekës. Sot me ju kemi ajetin e 7 të surës El-Hashr, ku Allahu Dhul Gjelal thot, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Ate që vajep pejgamberi, atë mërëni, dhe atë që u andalon, aj prej saj largohuni. Pra, ky ajet kuranor është një regull i madh kuranor, i cili e ndimon njeriun tjetë rob i vërtet i Allahu Dhul Gjelal. E bën tërbije besimtarin, t'i dorëzohet dhe nënshtrohet udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Ebu Naim el Esfahaniu rahimullahu ta'ala,
Ky ajet është rregull dhe është i qartë kur sqaron një prej veçorive dhe karakteristikave të veçanta të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sepse është njeri, por si njeri Allahu i madhreshëm va ka bërë detyrë dhe obligim njerëzve të tjerë ta respektojnë atë pa asnjë kusht dhe pa asnjë përjashtim. وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Krejt që ka va jep për nga meri sallallahu alaihi wasallam, merreni, punoni me te, zbatone, dhe krejt ato gjëra që ai vandalon, largohuni prej tyre. Dhe tha Allahu dhu gjelal, وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهُ. Dhe ai që ka respektu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ju ka nështrua ti, ai e ka respektu Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Ebu Naim el-Isfahani rahimullahu ta'ala, thot Allahu dhul gjelal va ka bërë detyrë dhe obligim njerëzve të përcjellin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të ndjekin atë, të marrin si shembull dhe yrnek atë në fjalët e tij, në veprat e tij dhe në të gjitha gjendjet e tij pa përjashtim. Kur tha për Ibrahim dhe tha Allahu dhu gjelal, lekad kana lekum fi rasulillahi usvetun hasena, me dëvërtet shembulin matë mirë e keni në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra modeli të cilin duhet të ndjekim në tërës ish njëtën ton, nuk janë herojt bashkohor që mediat tona i promovojnë vazhdimisht, sidomos për rinin ton dhe fmitë ton, por heroi kryesor, modeli kryesor, imami më i madh, yrneku më i madh është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu dhu gjelal në Kur'an e solli yrnek edhe Ibrahimin alaihi salam. Mirë po, aty Allahu dhu gjelal tha merrne si yrnek Ibrahimin alaihi salam përveç se për duan e tij që e boni për babën e vetë. Do thot është pasim me kusht. Atë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pasim pa asnjë kusht, pa asnjë përjashtim. Të gjitha veprimet tona ne duhet me ndjek Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, sepse ai është i zgjedhur nga Allahu për dy detyra të mëdha. E para, për ta përcjell fjalën e Zotit nga Allahu dhul xhelal në përmes që Gjibrilit a.s. të na, të njerëzimi në përgjithësi. Dhe detyra e dytë është që këtë Kur'an, këtë shpalje që ka marrë nga Allahu dhul gjelal, neve të na e sqaron, neve praktikisht na e sqaron, ati ku ka dyshime, ati ku ka paqartësi, ati ku ka dilema, vjen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe na e sqaron. Tha Allahu dhul gjelal, وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَى لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Dhe ty ta ka shpall Allahu Kur'anin që t'ua tregosh njerëzve dhe t'ua sqarosh atyre atë që Allahu ka zbrit njerëzimin përgjithësi. Andaj detyra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam çenka të përcjell fjalët e Zotit dhe të sqaron ato. E detyra e muslimanëve çka është? Ta ndëgjojnë atë me vëmendje dhe ta përcjellin mesazhin e tij, ta marrin kuptimin prej tij dhe ta zbatojnë, ta praktikojnë ashtu si ai neve na e shëron. Sahabet kur ishin afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, aq ishin të vëmendshëm në ndëgjimin e tyre, saqë thot sahabiu, sikur me pas ka një zok për mikryje. Në gjithë e dim, kur të vjen një zok mbi supet e tuja, ti mundohesh mës me lëviz, pse? Se çdo lëvizje e vogël e trem zogun edhe ai ik. E sahabet kur kanë qenë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i ndëgjuar këshillat e tij, kanë qenë aq të vëmendshëm, aq të qet, aq të palëvizshëm, sikur se me pas kanë një shpenz, kanë një zok mbi supet e tyre. E kanë dëgju me vëmendje. Edhe ajo që e kanë marrë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka hyrë nga një vesh
e del nga veshje tjetër, po ka hi nga koka e tyre dhe ka shku në zemrën e tyre. Ajo dituri aty ka zonë vend, aty ka lëshurrojnë, e pastaj janë përhap dekt e këti besimit, që kanë zonë vend në zemrën e ti, në zbatimet e tyre në jetën e vetë të përdishme. Siç e përmendi, siç e lexoi edhe Hafizi në mukabelin e ti nga surja Ibrahim, ku Allahu Dhul Gjelal e përmend shembullin e imanit me shembullin e pejmës së mirë. Dharaballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Shembulli fjalës mirë o shembulli një pemës të mirë, e cila rajt i ka thellë në tokë, e dekt i ngrit lartë në qilë, dhe jep fryte vazhdimisht. Ashtu është edhe dituria e dobishme, të cilën e marim nga Kurani fisnik dhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ajo hyn nga veshët e tona me ndëgjim, nga sytë e tona me lezim, edhe shkon në zemrën tonë edhe aty zëvend, edhe aty shënrojnë, atër kime e pa efektin e kësaj diturijet e dobishme në praktikat tona. Andaj, ky namaz që na e falim, ky agjërim që na e agjërojmë, ky Kur'an që na e lezojmë, ky dhikr që na e bëjmë, ky sadaka që na e japim, këto punë të mira që na i bëjmë, janë rezultat, janë fryte të këti imani që kemi në zemrën tonë. Dhe alhamdulillah, kur të shohim frytet e imanit në mesin e popullit tonë, po flasë këto për shkup në veçanti, po edhe në nivel ma gjanë në përgjësi, themi elhamdulillah, pa kufi, që Allahu Dhul Gjelal kalon hala pem të shnosha, që japin fryte vazhdimisht, dhe i shohim ato fryte me sytë e tona të balit, dhe i ndjejmë ato me sytë e tona të zemrës, dhe kriot një atmosfer e knasis dhe lumëturisë, si dhe mos të njën Ramazan, për edhe një gjitha sezonat tjera të ibadeteve, të cilat nuk mund t'i përshkun askush, sepse janë të veçanta edhe japin kënësit jashtë zakonshme besimtarit. Dukuniz nga kjo ajet kuranur, vë ma atakum rasulu fëkudhuhu, vë ma nahakum anhu fëntehu, atë që vajepe nga meri sallallahu aleyhi sallam, atë mereni dhe zbatone, dhe atë që vandalon për nga meri sallallahu aleyhi sallam, për sa i largohuni, e shojim se ulemat e kanë përdorë si regull në të gjitha disiplinat shkencore akademike që kanë përdorë, qoftë në fushën e besimit apo në fushën e jurisprudencës, fikhut e kanë përmenë këtë ajet kuranor si shtyllë kryesore. Andaj Imam Ahmedi rahimullahu taala, duke folë për besimin islam dhe akidin e shëndosh të muslimanit, thotë kështu: thot, idha lem nëkir bima gjaa anin nëbiji sallallahu aleyhi wasallam, rededna hu ala Allahi emrahu, nëse na nuk i pranem të gjith ato hadithet për nga meri sallallahu aleyhi wasallam që në kanë ardhë për ti, atër na realisht e kemi refuzu fjallën e Allahu Dhul Gjelal, kur thot, vëma atakum rasulu fëkudhuhu, vëma nëhakum anhu fëntehu, atër që vajep për nga meri atë mërëni, dhe atë që vandalon prej saj largohoni. Gjithashtu edhe në kapitut e fikhut, duke filluar që nga myftilert e par nga mesi i sahabëve të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e deri të brezi i sotshëm i ulemave dhe myftilereve në botën islame, e kanë përdor këtë regull kuranor për të regu se urdhri pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam duhet zbatohet dhe se ndalesa e ti duhet largohemi prej saj, sepse me urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bëhet obligim dhe detyrë dhe farz një punë, dhe me ndalesën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bëhet haram dhe e ndaluar një punë. Andaj shef në një tregim shumë interesant që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na rafan Imam Buhariu rahimullahu taala dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre, nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, një ditë për ditëve e përcjelli hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku tha:
محمد صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات لخلق الله. فبيغامير صلى الله عليه وسلم كترقوس الله اكم القوار اتشبن تتواج ذا اتشبو تتواج تتواج انجروسن ابر تروب شي انجروسن تتواج يثن تنان شكوب جون شيبة لترارة تتواج shkrimet me ngjyrë në trup, i ka mallkuar edhe ata që i shkruajnë të tjerët, edhe ata që shkruajnë trupin e vet me ngjyrë, i ka mallkuar edhe ato që i shkulin kimet e vetullave të veta prej grave, dhe ato që punojnë në ondulerim, që merren me këtë punë, dhe i ka mallkuar ato gra që i dhenin dhomt e i zbukurojnë duke dashur me ndryshu kreaturën Allahu Dhul Gjelal. E kjo nasihat i Abdullah ibn Mesudit radiallahu anu i erdhi një gruës nga fisi Benu Esed, edhe erdh që quaj Umu Jakub. Erdhe Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu dhe i tha, që grua ishte hafize e Kur'anit, ishte gruja e dishme dhe devotshme. E i tha Abdullah ibn Mesudit: o Abdullah, ka ardhë një hadith që ti e ke për cjell, e më duk shumë i rëndë, se ka në temë malkim. I tha Abdullah ibn Mesudi: po. Tha: këtë hadith e kam dëgju nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po këtë urdhën e ki edhe në Kur'an. E i tha kjo gruja Umu Jakub: tha, o Abdullah, çaj të fol, unë jam hafiz e Kur'anit, e kum lezu Kur'anin pin faqen e parë e deri në faqen e fundit. Jo një herë, po shumë herë. Kur kënë Kur'an se këmë gjithë këtë që ka e thuti, se Allahu ka malku atë që bëjnë tatuash, dhe atë që bëjnë tatuash, atë që i shkullin kimet, dhe atë që vashkullin kimet, dhe atë që i gdhenin dhamë për t'i zbukuru, edhe me këtë bëjnë ndryshimin e kreaturës Zotit. Tha, unë e këmë lezu Kur'anin se këmë gjithë këtë. I tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, tha, po, në Kur'an është. Si mërë tha në Kur'an, s'mundët, tha, po, në Kur'an është. Ha, tha, ma kalzo se s'pom kujtohet, edhe s'pom besohet që ka diçka tillë në Kur'an. I tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu kësaj gruas Umu Jakubit rahimahullahu ta'ala, ose radiallahu anha, i tha: a nuk e ke lezu ajetin kuranor ku Allahu thot: wa ma atakum rasulu fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu? Atë që va jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merreni, dhe atë që va ndalon largohuni prej saj. Tha, po. Po, tha, kjo është, tha, kjo që na urdhon Allahu Dhul Gjelal duhet me zbatu edhe atë që na urdhon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I tha kjo gruaja: valla, për herë të parë kështu po e lexoj Kur'anin. Sepse rregullat e Kur'anit, o vllazni, duhet me i marr dhe me i zbërthy, edhe sipas tyre jetën tonë me e angazhu, me udhëheq. Përndryshe ti me lexu Kur'anin vetëm për bereqet e për sevape, ajo ta jep sevapin edhe bereqin, ama nuk ta ndryshon jetën, nuk ti ndryshon botkuptimet, nuk ta ndryshon gjendjen reale në cilën ti gjendesh, edhe nuk e përmirëson gjendjen e tonë, të familjes tonë, të popullit tan dhe vendit tan përgjithësi. E kjo gruaja i thot: mirë, gruaja jote a i përmbahet këtij hadithit? I tha Abdullah ibn Mesudi: po, radiallahu anhu. I tha: po. Po, shko kshife. Shkoj te gruaja Abdullah ibn Mesudit në shtëpi, edhe kur e pa se ajo as nuk ka tatuash, as nuk i ka hek vetullat, as nuk i ka zbukuru dhamt, tha: po, ashtu kana. I tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu kësaj gruas: mës me ju përmbajt gruja jeme këtyve regula, unë e sjetoj me te. Shifën e lazit të musliman të par, jeta bashkëshortore edhe jeta familjare është ndërtu mbi këtë parim. Cili është e parim? Zbatimi i urnave të Zotit dhe largimi për ndalesave të Zotit. Parimin e fitimit knasis Zotit dhe largimin nga shpia jonë gjdo sen që i dhënon Zotit. Edhe sot neve kjo regull në mungon. Edhe prej burave kashi grave, po edhe prej grave kashi burave. Sot rallë mund është me gjithë bura
që kërkojnë për i grave të tëre, që puna ma e rëndësishme në jetin e tëre është fitimi i knasis Zotit. Masa ne, fitimi i knasis burit. Edhe rral gra gjen, të cilat prioritet në jetin e vetë e kanë, me i thonë burit o burë. Do jesh buri jem, i dashur të unë, i nderum dhe respektum të unë, për deri sa ti e nderon dhe respekton Allahun Dhul Gjelal. Dhe për deri sa të ti prioritet është të zbatosh urnat e Allahut dhe të largohesh për ndalesave të tia. Në momentin që ti e thënë këtë regull, bjerë për zemrës teme, bjerë për syrit teme. Fatkesisht, sot shumice e burave dhe grave, raportet e tyre bashkëshortore, familare, i ndërtojnë me shumë parimet të ndryshme të komoditetit dhe mirqenjes ekonomike dhe standardit jetësor, ama askun nuk e kanë parasysh këtë regull me fitu kënaqësinë Allahu Dhul Gjelal. Andaj e Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu tha, o i gruje, o umu Jakub, ta gruja eme, në moment që i shkel regullat e fes, unë e së vazhdoj jetë me te. Pse? Se qëllimi i bashkimit një buri me një grua, është që ato bashkë mja plosu imani njëri tjetrit edhe me ngrit pozitën e tyre të Allahu Dhul Gjelal. Andaj, përshvizej rastin me dalë pak për temës, me bo një rigja. Ato bura që kanë gratë të shpia dhe nuk falen regullisht, mës me dalë për shpia, me dalë në gjami, pa ja thonë një porosi gruzve të ojgruhe, mës e haron namazin. Se gratë tash në Ramazan që ka ndodhë, të angazhu me sofrën e iftarit, njere të e bo iftarit, i hik i qenia, edhe se bon mal, masënet të e shtru iftarin, masënet të imledh end e iftarit, i hik akshami se bon mal. Masë buri vjen gjami, ajo ngellet të i pasru end, shkon edhe jatsia, edhe atë se fal. E ti si burë, dhe në gjami më fal, e gruja jote as drek, as i qeni, as aksham, as jatsi s'ka fal. Nëse ka kësi raste, alarmi du të më dhez, a i burë du të mira mas vetës, edhe mira mas gruës vetë dhe familës vetë. Sepse agjerimi jonë pa namaz, është agjerim shumë, i badet shumë i dëptë. Agjerimi jonë me namaz bot, agjerim edhe adhurim fenomenal. Po edhe gruës i them njëtë, asaj që është bashkëshorët edhe ka burë, i cili agjeron dhe nuk falët, a kjo gruja është e devotshme, lere që falët, po në gjamije në gjamije të shkun mukabele. I themi këse gruës, oj grua e devotshme, oj besimtare e mirë, sa kujdesesh për shpirtin tanë dhe namazin tanë dhe Kur'anin tanë, kujdesu pak edhe për burin tanë. Bo u sebeb që edhaj tja niset falet, e Ramazanin më stakaloj e veç me një gjuma, me një taravi, po ashtu si agjeron 14 orë, 15 orë, rind pa buk e pa uj, të rije gati edhe sabaut, edhe drekës, edhe i qenis, edhe akshamit, edhe jacis, sepse agjerimi plot e merë kuptimin e vetë, e ka efektin e vetë, atër kur me agjërimin bashk i ringati edhe 5 kove të namazit gjatë ditës dhe natës. Andaj, një ditë për ditëve një ndodhi tjetër, se si kjo ajet është përdorë si regull në jetën e besimtarve. Abdurrahman ibn Jezidi, Rahimullahu Teala, e pa një besimtar, ishte bo hazër me shku në haqë apo numre, kishte vesh ihramat. Ama ihramat i kishte vesh përmi teshat e veta, robat e veta. E kure shef shu i thot, o musliman, kur të vishesh me ihrame, duesh me nxjerr teshat e tuja krejt, vesh ihramat duesh me pas vesh. Edhe kush e kon haqë dhe numre, këtë punë e din mirë. Po interesant, kjo ndodhi që ka ndodhë para shumë shekujve, edhe tash ndodhë me disa besimtar tonë. Kur shkojnë haqë, e i thojnë haqëllart, krejt tesha duesh me nxjerr, krejt. Veç ihramin, atë izarin që e vesh posht, edhe ridan që imblon supet e tuja nalt, vetëm ato dy copa, dhe dhëtë kumash dushme u vesh me to. Këtë tja dushme hek. Zëngojnë haqilirë, thëtë si ti qesën këtë raket e mija.
Edhe ky alim e pa këtë besimtar kështu, e ky i tha, bjerëm argument për Kur'anit, se unë duhet me hek teshat. Dëmonë njerëzit kanë herë, kur nuk i din meselet, mundohen me argumentu, me argumentet të pa logikshme. Thamë bjerë ajet për Kur'anit që folë, se unë duhet me hek teshat, kur t'i veshë i hramin. E kjo Abdurrahman ibn Jezidi, ishte i menqëm, ishte mendjeprejtë, si kurse janë ulemat zakonisht, i tha, po, ta shtabi ajetin nga Kur'ani fisnik, thot Allahu dhu gjelal në surën Hashr, ajeti 7, wa ma atakum rasulu fe khudhu, wa ma nahakum anhu fe ntehu, ate që vajep për nga meri sallallahu alaihi wasallam mërëni, ate që va ndalon largoni presaj, e për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka ndalu me i vesh roba tuja ku ta veshish ihramin. Dhe kështëne, përherë ulemat musliman, jam shtet argumenteve kuranore edhe këti regullit kuranor për me të regu se ne si musliman duhet bashkë me Kur'anin t'i kthehemi edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ashtu ta kuptojmë mirë fen ton. Ky ajet edhe kjo qasje është përgjigje më e mirë që japim atyre njerëzve që herë pas herë dalin me muhabetet të kota, me konstatime të pavlerë dhe që janë të dëmshme për ata dhe për çdo musliman që thënë se ne veç me Kur'an do e kuptojmë fen, s'na nevidin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne i themi kjo është qasja devijante, qasja e lajfitur, qasja e dalaletit. Dhe nuk e qënë selamet kjo qasja atë njëri që fletë kështu, apo promovon kësilloj qëndrimesh edhe konstatimesh. Ai është e qu vetën në dalalet, është e qu vetën në veprime që bin desh edhe me Kur'anin fisnik, edhe me fejnë në përgjësi. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të mos vjen dita, qof diken për jush, i ulën koltuk, dhe vëthë, jo në karike, po në koltuk, ku të regot ai autoriteti, pashalloku, bëlloku, e thot, ma vëgjedna fil kitabi min halalin a halalna, ata që e gjejmë Kur'an halal, ata e llogarisim halal. Vetëm atë që e gjejmë Kur'an haram dhe vetëm atë e marrim si haram. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'hu, le ta dinë këta njerëz që dojnë veç me Kur'an me punu, se Allahu mu ma ka shpall Kur'anin dhe gjën e ngjashme me të, që është suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj feja plotësisht edhe tamam kuptohet atëherë kur e kemi me vete Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky rregull kuranor për të cilin jemi duke fol është ajo që neve na detyron me u kujdes për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe si transmetime, edhe si kuptime. E ulemat e Islamit brez pas brezi nga koha e sahabeve e deri më sot kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në ruajtjen e hadithit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj çdo shekull Islam kemi ulema të shumë të hadithit, imam që kanë kategoritë më të mëdha të imamllëkut në fe. Duke filluar që nga Imam Ahmedi rahimullahu taala e deri te Sheikh Albani rahmetullahi alaihi, alim për ulemave të mëdha të hadithit me origjinë shqiptare nga vendet tona. Çdo shekull ka pas ulema të mëdhej që kanë mësuar me mija dhe qindra mija hadithe përmendsh dhe i kanë shkruajt ato dhe i kanë përcjell te muslimanët që na sot e kësaj dite t'i kthehemi atyre librave, të mësojmë edhe të lexojmë prej tyre. Atë punë e kanë bërë ata ulema. E tash çka mbetet prej neve? Prej neve mbetet që na t'i kthehemi këtyre haditheve, t'i marrim e t'i lexojmë, t'i marrim e t'i mësojmë, e t'i marrim e prej tyre udhëzimet e duara t'i marrim dhe si pas tyre të udhëheqim jetën tonë. Të marrim hadithe që na urdhënojnë e t'i qojmë vend urnat e tyre. T'i marrim hadithe që na ndalojnë për gjërat caktume e të largohemi për atyre veprimeve. Një dallim i madh mes neve dhe sahabeve është ky. Sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur vinte ndi urdhën nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk vetnin
a është farz, a është sunet. Pse? Se si të është sunet, më se bon. Se si e ki obligim, e si të është farz, bon e si e ki obligim. Jo, sahabet nuk vetnin kështu hiq, nëse është urdhën nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Koft farz, koft sunet, ata e jepshin maksimumin me qunë vend. Edhe kur vinte në ndales nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ata nuk pyetshin, a është haram, apo është mekruh. Pse? Që nëse është mekruh, s'ka gajde pse e bëj. E nëse është haram, tiri i larkë. Jo, ata, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm pse ishte ndales nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ata nuk e bënin. Qëndronin largë saj. E sot fatkesisht, muslimant e sodit, kur ta marrin një hadith, ku ka urdhën, thënë, shka është qëllimi për këti urdhën, a është obligim kjo vepër, apo nuk është? A tjetëri, kur i vjen një ndarez nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a është haram kjo puna, apo nuk është haram? Me ketë ata dojnë me e gjvlerësu respektin dhe nderimin që kanë ndaj udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po, është e vërtet, edhe ulemat e kanë sharu se ka urdhra që japin konstatimin se një vepër është detyrë. Dhe ka urna me argumente tjera shoqëruese nuk e japin të njëjtin konstatim, po thënë që kjo vepër është e pëlqyeshme. Dhe ka ndalesa që rezultojnë se janë harame, edhe ndalesa që rezultojnë se janë mekruhe. Edhe kanë herë duhet me i detajlizu ato, ama qëllimi jonë nuk është për të nënçmua një vepër të mirë, ose për të nënçmua një vepër të vogël të keqe, e na pastaj të merrim kinse veç me të mëdhojat e t'i lëmë mazdore të voglat, e dal nga dal t'i lëmë pastaj edhe të mëdhojat, qofshin urna apo ndalesa të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë çka o vllazni, ky ajet kuranor është një porosi shumë e madhe, e cila neve na duhet në gjitha segmentet e jetës sonë fetare. Edhe me këtë zbatimin e këtij ajetit ne e ngrisim edhe pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në zemrat tona dhe e shtojmë respektin ndaj tij, sepse ai është sebeb me cilin Allahu dhu xhelal e udhëzoi njerëzimin. Kur ne fjalët e tija, porosit e tija i marim me seriozitet dhe me kujdes dhe me respekt, atër kjo të regonë respektin dhe kujdesin që imi nga ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O vllazni, sot shumë hoxhallar fatkesisht edhe shumë besimtar, kur dojnë me kallëzu në i muhabet, thënë, ka thonë filan filozofi, ka thonë filan psikologu, ka thonë filan politikani, filan akademiku, edhe ajo mendojmë na se jep fuqi argumentit tonë. O vllazën, argumenti më i madh dhe më i fort në konstatimet tona, në qendrimet tona, në analizat tona, në vendimet tona, jep ajeti kuranor dhe hadithi i vërtetë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne si hoxhallar, edhe ne si davexhi, edhe ne si besimtar, vazhdimisht vendimet tona, qendrimet tona, analizat tona, pikpamjet tona duhet të ndërtojmë në bazë të asaj që na mëson Kurani fisnik dhe asaj që na ka kallëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithet e veta. Edhe kështu do të kemi qëndrime të sakta, kështu do kemi argument për besimin ton, kështu do jetë të bereqeshme bisedat tona dhe normalisht do bëhemi sebeb për udhëzimin e njerëzve me lejen dhe ndihmën e Allahut dhul xhelal. Pra, edhe një herë po e përfundojmë këtë shill, i kthehemi këtij ajeti kuranor, ta lexojmë me vëmendje dhe ta analizojmë. Al-Hashr, ajeti 7, tha Allahu dhu gjelal, wa ma atakum u rasulu fe kudhu, wa ma nahakum anhu fe ntehu, ate që va jep për nga meri sallallahu alisën si urdhën, ate mërëni dhe ate që va ndalon për sa i largohuni, dhe kështu do jetoni si besimtar të vërtet, të knaqër ma Allahun, me dashujt e plot dhe për nga meri sallallahu alisën, dhe me shumë bereqet në jetët tuaja në përgjësi, lusë Allahun e madhëshëm, që Allahu në bërën për iftarëve të vërtet të Kur'anit, atyre që e lexojnë Kur'anin dhe meditojnë rreth tij, ati që i marrin ajetet kuranore dhe i zbatojnë në jetën e tyre, atyre që udhëhiqen vazhdimisht nga udhëzimet e Kur'anit në jetën e tyre, që kështu të kenë jetën e tyre plot begati dhe bereqet nga Allahu dhul xhelal, të kenë rrugën e sakt dhe normalisht kjo rrugë të përfundon me ta drejt në xhenet inshallah taala. Allahu ju shpërblet për momentin. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفورا رحيما